Të gjithë dhe mirë se vjen në video tjetër. Në këtë video do mundohem të shpjegoj diçka që është shumë e rëndësishme, si mund ta transferoni një YouTube channel me content tek një YouTube channel të ri. Do të thonë komplet e transferon një channel tek një channel komplet të ri. Shumë herë kemi has, për shembull shkojmë në YouTube channel, do shkoj tek njëri prej channels që kam këtu. Për shkak që Adsense account që ka qenë me këtë YouTube channel më është suspenduar kohë me parë, flas vite me parë, atëherë kur jam munduar të konektoj, shfaqet këtu error për shkak që për momentin e konsideron që Adsense account nuk kam. Edhe pse kam Adsense account tjetër, mund ta lidhim, por këtë rast do të thonë betet e ngele kështu në këtë rast. Kështu që çfarë do bëjmë ne? Gjithë këtu content që kemi këtu do i transferojmë në një channel të ri. Për ta bërë atë, neve na nevojitet shembull të shkojmë në jemi vërtet këtu, shkojmë në settings, pastaj duhet të klikojmë në channel, shkojmë advanced settings, pastaj shkojmë poshtë dhe manage YouTube accounts. Na nevojitet kjo, do të thonë, pasi që kemi klikuar atë, na nevojitet add or manage channels. Kjo është e rëndësishme shumë. Edhe këtu i shohim domthonjë gjitha këto YouTube channel që kemi. Kjo nevojitet është do klikojmë ta krijojmë një YouTube channel të ri. Për momentin do shkruaj receta gatimi vetëm receta gatimi do shkruaj nësteni. Për moment për shkak që jemi në video nësteni. Ok, create. Në vitet do më thonë ta konfirmoj përmes text message, do e bëj këtë. Ok, tani më duhet ta konfirmoj përmes kodit, vetëm do e shkruaj kodin 1017 continue. Kjo është vetëm nga njëherë të pyet, do më thonë për me konfirmua, nga njëherë dhe nuk të pyet fare për ta konfirmuar për shkak që kam krijuar disa accounts. Për momentin do më kemi receta gatimi nësteni vetëm posa kemi krijuar një YouTube channel. Tash çfarë do duhet ne? Ne duhet të shkojmë në switch account. Pastaj shkojmë në këtë YouTube channel që ta transferojmë komplet këtë kanal në këtë receta gatimi. Pra do e provojmë. Nuk e kam provuar më parë, thënë vërtetën, po do e provoj tani për tani. Shkojmë prapë YouTube Studio, ato kemi nevojë. Pastaj kemi nevojë në settings prapë. Do shkojmë në channels, advanced settings, edhe shiqojmë remove YouTube content. Nuk ka nevoj manage YouTube accounts, do shkojmë këtu sporit e shqyqojmë edhe other remove manager, view channel Google account settings, go to premium, view advanced settings, do shqyqojmë këtë. Ok, kjo është view advanced settings. Move channel to your Google account or to different brand account. Delete nuk ka nevoj, na kemi nevoj vetëm televizim. Klikojmë në të. Tash do të vi një kod konfirmimi për të vetëm sa të konfirmoj këtë. Tani do e konfirmoj 7735 7 shkojmë next. Ok, tani na pyet do të thonë se ku dëshiron ta bësh. Këtë rast do shkojmë replace edhe në këtë YouTube channel që posa kemi kriju, replace. I understand, do thot se following will be permanently deleted. Gjitha këtu do të shlyhen permanent, komentet që i ke bon YouTube, përgjigjet që i ke dhënë ti me thumbs up, me komente me gjitha dëmonë persona tjerë. Your search and watch history, that's fine. Ok, delete channel. Do shkojmë move channel. Presëm, your channel has been successfully moved, it may take up to 10 minutes. Do të thonë channeli me sukses është lëvizur, është transferu në një YouTube channel tjetër, edhe mundet parafërsisht do të thonë me shkutje 10 minuta derisa ky proces kryhet. Ja bëjmë vetëm një reload spori, na intereson. Okay, don't ask me again, ndoshta çfarë do bëj është do shkoj në drejt në YouTube dhe të shiqoj tani.
Tash në vite switch edhe për momentin kem këtë këtu. Shkojmë tek YouTube Studio. Edhe shkojmë tek si duket domethënë deri 10 minuta merr kjo kohë derisa të bëhet ky transferim, kështu që pas 10 minuta unë do shiqoj, po kjo është procesi domethënë i transferimit prej të komplet një kanali, që do thotë se gjitha videot tuaja me profile me gjitha duhet të shkojnë në YouTube kanal tjetër që kemi kriju. Për momentin kur shkojmë në switch account, të ndryshojmë account, nuk e shohim atë kanal që ne posa krijuam më parë, domethënë po presim edhe pak që kjo të ndryshoj, edhe shohim pastaj domethënë ndryshimin e kësaj, shiqojmë se gjitha videot tuaja na kanë kaluar domethënë në kanalin tjetër 3, edhe nëse po atëherë gjithçka domethënë shkruajmë me sukses edhe kemi kaluar. Që do thotë që pastaj kur shkon te monetization, besoj që ky error nuk do shfaqet. Në atë rast domethënë gjithë shikueshmëria e videove është e njëjtë, so views i ki domethënë në video, so subscribe i ki, gjitha subscribe, gjithë lëvizjen në një kanal të ri, por pastaj në besoj që ke mundësi domethënë edhe të aplikimit në Adsense. Kjo është një bypass të quaj këtë që mundsh me kaluti këtë proces pa pas nevojë domethënë me prit derisa të rregullohet ky problem. Se për momentin nuk po e gjejnë askush këtë problem si ta rregullojnë që ti me apliku. Për shembull, nëse shkojmë këtu në monetization, ne shohim që këtë YouTube channel ne kemi goxha subscribe, si shënë 8778, kemi plusuar gjitha poshtu dhe watch hours kemi plusuar. Këtë që në vite të bëjmë monetize, po për momentin nuk mund të bëjmë monetize, si thash, shkoku këtu është Adsense, dhe me thonë që është suspendu me këtë YouTube channel kër kemi aplikuar në me parë. Si do qoftë, tani në channelin e ri që ne krijuam e transferuam gjitha videot tona, atëherë kemi mundësi besoj edhe që të riaplikojmë. Shohim domethënë më tutje se a do jetë kjo e mundshme apo jo. Për këtë video domethënë faleminderit shumë, edhe ndihmoje tjera. Poshtë nëse keni koment, shtoni poshtë dhe subscribe, lutem faleminderit shumë që pa gjetet kohë domethënë ta shqyroni videon tonë.